Aplikimi i shtesave për fëmijë është një nga hapat e parë në rrugën drejt zgjidhjeve të qëndrueshme për mbështetje dhe ndihmë për familjet dhe pjesë e paketës së shërbimeve sociale, të cilat Qeveria Malit të Zi planifikon të aplikojë së shpejti. Aplikimi për shtesa për fëmijë fillon me 1 shtator 2021 dhe shtesa parë për fëmijë do të pagohet në mes të nëntorit, shprehet udhëheqësi i qendrës për punë sociale Mehmet Duraku. Me ndryshimin e ligjit mbi sigurimin social dhe fëmijënor është parapara dhe që vehen në aplikim edhe shtesat fëmijënore për masa më të gjera se ka janë parapara më përpara. Deri më tani shtesat fëmijënore kanë pas drejt ato që kanë marrë ndihmë sociale, që kanë marrë asistencë personale dhe që kanë marrë ndihmën e personit tjetër. Si dhe fëmijët pa prind apo foster. Për 1 shtator do të fillojnë pranimin e dokumentave sipas ligjit i cili vjen në fuqi me 1 tetor për të gjithë fëmijët prej moshës 0 deri në 60 vjeç. Pa marrë parasysh prej statusit të familjes. Prindërit, domethënë aplikimi për këtë drejt do të fillojë prej masnesë, pra prej 1/9, prej 1 shtatorit dhe do të zgjasë deri mendojmë ne që do ta kryejmë deri me 21/9, por që kjo nuk do të thotë që mas kësaj date nuk ka drejt të aplikohet. Edhe mas kësaj date vazhdimisht do të pranohet dokumentacionit ata që nuk arrin ose nuk kanë për në një arsyeze tjetër nuk kanë mujtë të aplikojnë në këtë periud. Çdo person, çdo prind që aplikon prej datës 1 deri në fund të muajit shtator, drejta do të filloj prej 1 tetorit. Mirë po, ato që aplikojnë pas një tetorit, e drejta fitohet prej muajit të arshëm që vjen në radhë, që ato do të thot prej 1 nëntorit. Pra, intenca është që mos të hupet asë një muj, me efikasitet të bëhet ke punë, dhe ne kena para pa dhe një orar si pas alfabetit me data ishtë të cilat edhe ju prezentova juve, por edhe janë të vendosura në për krejtë qendrat, në për hapsirat e qendrës ku çdo kush mund të informohet, si dhe mund të informohet në shërbimin informativ të qendrës për punë sociale. Për të zvogluar mbi ngarkesën dhe për të përmbajtur masave mbrojtëse epidemiologjike në qendrat për punë sociale, qytetarët janë të informuar me orarin e aplikimeve për shtesën e fëmijëve. Sipas orarit është nevojshme që prindi ose kujdestari të vinë në qendrën për punë sociale, të paraqesin kartën e identitetit dhe numrat personal të antarëve të familjes, shprehet Duraku. Përndryshe, e drejta për ndihmë për fëmijë ushtrohet në qendrën për punë sociale në komunën e vendbanimit të familjes. Tani për tani, të gjithë ato që kanë aplikuar ndonjëherë për nimen në bazë të lindjes së fëmijës, pra të gjithë ato që kanë marrë, që janë të evidentuar në qendër për punë sociale, duhet të binë vetëm letërin njoftime dhe numrat personal të antarëve të familje kur gja tjetër, ndërsa ato që nuk janë në evidencë të ne, do të binë vetëm numrat personal, certifikatën për atë fëmijë apo një ose dy fëmijë ose ma te për fëmijë dhe një vërtetim që është banorë e Ulqinit. Sa është një shtesë për fëmijë? Për këtë kategori është 30 euro, kurse për kategori tjera prej 44 dhe 60 euro. Cilat janë kategorit? Kategorit janë fëmijët që janë prej moshës 0 deri në 60 vjetë, nimes materiale janë 44 euro, nimes për personit
tjetër janë 52 euro, kurse asistente sociale dhe fëmijët pa prind 60 euro. A ju shpresën e komunën e Ulqinit, si pas statistikave me të cilat posedojnë, mendohen të jenë rrëth 1200 fëmi të cilat kanë të drejt në shtesa për fëmi. Neve i kemi kryt të gjithë vendimet sa i përket këtyre kategorive që janë, që kanë qenë në sistem, pra që janë, që kanë pas drejt dhe me tani. Ata janë 140 familje që janë të kryera vendimet dhe ato prej një tetori do të fillojnë si pas ligjit që bie në fuqi. Si pas dhanave tona që kemi në bas të kartonit social, dikur rrëth 1200 familje që do të kënë të drejt të aplikojnë për shtesa fëminore. Në rast se prindrit e fëmijës nuk jetojnë së bashku, të divorcuar ose të ndarë, aplikuesi është prindi të cilet është besuar fëmija, pra prindi me të cilen fëmija jeton, për të cilen është nevojshme të paraqitet dëshmi në qendrën për punë sociale.